kërkesat ju dëgjuam, kërkesat tuaja që patët sot drejtuar kryeministrit Rama, sikundër nga ana tjetër kishim edhe pjesën kur kryeministri bëri një propozim. A do të merrni parasysh këto propozime? Pra çfarë do të kërkoni tani në vazhdim? Qëndroni des për të bojkotuar mësimin? Nuk kemi qartë shumë me propozimin e kryeministrit. Të drejtën që ta them në mënyrë tekstuale, do të jem korrekt në këtë, por në sipas medias apo jo, të paktën në ai ka propozuar. Ministri i vendit ka deklaruar se do të ketë një rritje rroge prej 7% dhe nga ana tjetër, por do i njohim universitetit të drejtën për të rritur pagën sipas vendimarrjes së vet. Atëherë, kjo është e papranueshme. Universitetet, një nga ato më me thot aty, tarifet e studentëve të kthehen studentëve. Pra, nuk mund paguash paga pedagogësh, se dy paga i paguajmë aktualisht ne. Pra 10%. Nuk mund paguash paga pedagogësh me tarifa studentësh. Tarifet e studentëve do t'i kthejnë studentët më anë, si librari, biblioteka, librari elektronike, mjedise fitore, pra në investime. Absolutisht nuk presim që këto të kthejnë. Plus, e para, e dyta, ne dim shumë mirë, kryeministri e di shumë mirë që drejton 12 nga 13 bordet e administrimit. Dhe din shumë mirë të ardhur të universiteteve. Nuk ka asë një universitet, asë Tirana bile nuk ka, të ardhur që të pretendoj, si shtot kryeministri, me dy fishu, tre fishu pagat, ato nuk kanë të përdoj një shpreja, këto. Nuk dalin legët për blerë letër tualeti, në fund. Që do të bëni tani në vazhdim? Në vazhdim, do mënohemi të ndërgjësojmë publikun, ndërgjësojmë kryeministrin, që da kuptoj arsimin e lartë si një përparësi, edhe të marë parasysh kërkesët e profesoratit. Unë mendoj që ai duhet të rrasë arsyes, kuptohet si politikan ka qendresën e tij, ne nuk e paraqyjojmë në vendimare apo në raportin publikun, por duhet të kuptohet që ka dhe një raport me realitetin. Do të ketë një protestë tjetër në vazhdim? Absolutisht, në datën 17 është një bojkot, por do të lajmërojmë mbi format se si do të jetë. Pra, në ditën e parë të universitetit, pra kur nisë edhe universiteti për këtë sezon, ju do ta bojkotoni. Po, ky është synimi. Por do të shikojmë, se si do marrim hapa të tjerë edhe në funksion të se çfarë qëndrimi do të mbajë kryeministri. Pra në vimësi, sepse ky është një qëndrim para këtij, natyrisht gjatë rrugës ai modifikon qëndrimet. Po në fakt duhet shpresojmë që i modifikon. Duhet kujtojmë këtu edhe një deklaratë që kryeministri pati bërë para pak javësh, ku tha që me forcat i nuk i merret asnjë gjë. E ka përmirësuar pak, ka thënë që do të shtojmë pak, pastaj do të shtojë edhe pak më tutje, kështu që mendoj që ai do të vitë shifra jonë sepse do ta kuptojë që realiteti është ky që themi ne. Kurse realiteti i tij është pak virtual. Sepse ka për publikun, se ka për realitetin real. Kjo është ideja. Faleminderit. Atëherë ishte kryetari i sindikatës së punonjësve të universitetit, i cili u